Miratohet sot buxheti i Këshillit Bashkiak, 9 miliard lekë do t'i jap shteti biznesmenit Uloshei për godinën që ka ndërtuar në qendër të Vlorës. Shuma është bërë ditur në një dokument të bashkisë së qytetit bregdetar, ku thuhet se është pranuar që shlyerja do të realizohet me këste për 4 vite. Shpronësimi bëhet me qëllim vazhdimin e projektit për parkun e shtëpisë së Flamurit, ndërtesa e ndodhur në qendër të Vlorës në pronësi të biznesmenit Uloshei do të shëmbet për t'i hapur rrugë parkut të shtëpisë së Flamurit. Në dokumentin zyrtar të Këshillit Bashkiak të qytetit bregdetar përcaktohet vlera 8.933.424.301.5 lekë. Epopeja e hotelit ka nisur para vitit 1990 dhe më pas me procedurat e ndjekura për ndërtimin nga biznesmeni Uloshei. Për shembje, Bashkia e Vlorës i është drejtuar me shkresë Institutit të Ndërtimit në Ministrinë e Infrastrukturës për përcaktimin korrekt të vlerës. Ndaj në relacion, thuhet se është rënë dakord me pronarin që këtë shumë ai ta marrë me këste nga buxheti i shtetit.